Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në radio-televizionin publik të Kosovës. Nga sot prindërit mund të aplikojnë për subvencionimin e teksteve shkollore. Ministri Arsimit Arbriena Gafci ka bërë të ditur se do të ndahen nga 80 euro për blerjen e librave për nxënësit nga klasa e parë deri në të pestën, si dhe nga 30 euro shtesi mbështetje për materialet e tjera shkollore për nxënësit nga klasa e 6 deri në të 9-ën. Ministri i Mbrojtjes Ejub Maqedonci ka deklaruar se forca e sigurisë së Kosovës po shkon duke u zhvilluar sipas planit që është përpiluar në bashkëpunim me aleatët. Ai në një intervistë për TK Prime ka folur edhe për buxhetin që qeveria ka ndarë për ushtrinë, që sipas tij ka ndikuar në rritjen e kapaciteteve ushtarake, rekrutimin dhe në blerjen e pajisjeve ushtarake. Ministri Maqedonci deklaroi se fuqizimi i letërkëmbimit rreth zbarkimit të FSK-s në veri të Kosovës do të bëhet në bashkërendim me KFOR-in dhe me marrëveshje politike. Unë besoj që zgjidhja e çështjes së veriut do të jetë një zgjidhje politike dhe nuk do të ketë nevojë për zbarkim themi të forcës së sigurisë në atë pjesë për të zhvilluar ndonjë operacion. Në thash më herët, ajo pjesë është pjesë e territorit tonë. Qytetarët në veri të vendit janë qytetarë të Republikës së Kosovës. Dhe për momentin nuk është edhe e nevojshme, nuk është ngrit asi shqetësim, edhe nevoj zbarkimi i Forës Sigurisë Kosovës atje, nga askush, deri më tani. Shpesh kjo është egzageruar, shkak të interesave të ndryshme, mirë po unë vlerësoj që përderisa ekziston një letër që është dërguar, dhe ekziston një bashkëpunim i vazhdueshëm me KFOR-in dhe me faktorët tjerë ndërkombëtarë, ajo do të shfuqizohet pas krijimit të kushteve për shfuqizimin e saj, edhe që do të vinë besoj pas një përpjekje politike. Nuk është marrëveshja, letra nuk e specifikon që duhet të arrijet marrëveshja me Serbinë për të zbarkuar forcën e sigurisë së Kosovës atje. Ne mund të mos të zbarkojmë kurrë, nëse nuk nevojitet të zbarkojmë atje me trupa, mos kemi nevojë për që të kemi kazerma ushtarake atje. Kjo varet prej qysh si e bëjmë ne konceptin e operacionit, edhe si e bëjmë ne konceptin e mbrojtjes, sa jemi të kërcënuar nga pjesë të ndryshme. Unë vlerësoj që kërcënohet territori i Kosovës, kërcënohet suvereniteti i vendit, ne do të jemi aty prezent. Domthonë nuk ka asnjë kufizim për neve në aspektin kushtetues. Edhe kushtetuta është ajo që na obligon që të jemi të gatshëm për të mbrojtur territorin e suverenitetin. Kështu që nuk janë marrëveshje ndërkombëtare ato që do të bëjnë të është situata që zhvillohet, edhe është rreziku edhe kërcënimi. Po kërcënimi në cilin stad, ministre, sepse nuk është se s'ka pasur kërcënim në pjesën veriore të vendit tonë? Kërcënimi është tentativa për invazion, për shembull, brenda territorit të Kosovës. Ne nuk kemi arsye të presim edhe të respektojmë asnjë letër nëse territori i vendit tonë rrezikohet nga një invazion ushtarak, apo tërësia territoriale rrezikohet nga ndonjë veprim i ndonjë force të veçantë ushtarake. Ne përgatitemi të mbrojmë territorin e vendit tonë. Çdo shkputje, tentativë për shkputje me forcë do të pasohet me veprimet ushtarake të Forcës së Sigurisë së Kosovës, e cila përgatitet për të mbrojtur territorin dhe suverenitetin e vendit. Ndërkohë Kosova dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nënshkruan marrëveshje mbi masat e sigurisë me qëllim të mbrojtjes së informacionit të klasifikuar. Marrëveshja u nënshkrua në Prishtinë nga kryeministri Albin Kurti dhe ambasadori Jeffrey Hovenir. Me marrëveshjen e nënshkruar u dakorduan që informacionet e klasifikuara të mos zbulohen përveç atyre që posedojnë certifikatë të sigurisë, pavarësisht personave të interesuar. Strukturat ilegale që veprojnë në Mitrovicën e Veriut kanë afat edhe sot që ta lirojnë objektin e uzurpuar tash e sa vjet. Në përgjigje me shkrim për RTK-n, komuna e Mitrovicës e Veriut sqaron se afati për lirim të objektit është 3 ditë. Engalista serbe përmes një deklarate kanë bërë të ditur se punonësit e institucioneve të Serbisë janë njoftuar se duhet të largohen nga objekti brenda 3 ditësh.
Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë tha se të mërkurën, vendimi i autoriteteve lokale në Mitrovicë të Veriut për largimin e institucioneve serbe nga ndërtesa komunale në lagjën e Boshnjakëve nuk është marrë në koordinim me bashkësinë ndërkombëtare e as në përputhje me kërkesat e saj për mos ndërmarrjen e veprimeve që mund të përshkallëzojë gjendjen atje. E ndaj vendimit të komunës së Mitrovicës së Veriut që strukturat ilegale të Serbisë ta lirojnë objektin e saj, ka reaguar edhe zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano. Ai shprehu shqetësimin e Brukselit. Stano tha se çështja e strukturave serbe duhet të adresohet në dialogun e Brukselit. Presidenti Rus Vladimir Putin ka bërë komentet e tij të para publike që nga rrëzimi i aeroplanit i cili me sa duket vrau shefin e grupit mercenar Wagner Prigozhin. Presidenti Rus Vladimir Putin ka dërguar ngushëllimet e tij për viktimat e rrëzimit të aeroplanit të së mërkurës, duke përshkruar bosin e Wagnerit Yevgeni Prigozhin si një biznesmen të talentuar. Ai ka thënë se Prigozhin bëri gabime serioze në jetë, por gjithashtu përpoq të arrinte rezultatet e nevojshme. Duke folur për të, Putin ka thënë se me sa dinte, Prigozhin të mërkurën u kthye nga Afrika, ku kishte takuar disa persona zyrtar. Në një fjalim televiziv, ai ka thënë se hetuesit do të shqyrtojnë se çfarë ndodhi, por se kjo do të marrë kohë. Autoritetet ruse kanë thënë se 10 personat në aeroplan u vran kur ai u rrëzua afër Moskës dhe se pasagerat përfshinin Prigozhinin dhe kraun e tij të djatë Dimitri Utkin. Ka pasur shumë spekulime të vazhdueshme për atë që ka ndodhur. Burimet e mbrojtjes në Mbretërinë e Bashkuar i kanë thënë BBC se Agjencia e Inteligjencës Ruse FSB ka shumë të ngjarë të jetë përgjegjëse. Grupi mercenar Wagner ishte shumë aktiv në Ukrainë, derisa Prigozhin udhëhoqi një kryengritje jetë shkurtër kundër udhëheqjes ushtarake ruse në qershor, të cilën Putin e quajti tradhtinë atko. Edhe presidenti amerikan Joe Biden sugjeroi se Putin mund të jetë prapë rrëzimit. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka deklaruar se Ukraina nuk kishte asnjë lidhje me rrëzimin e aeroplanit, por ka shtuar se të gjithë kuptojnë se kush e ka kryer aktin, duke aluduar në Putinin. Ndërkohë Zelensky ka shënuar ditën e pavarësisë së Ukrainës, saktësisht 18 muaj pasi Rusia nisi pushtimin e saj në shkallë të plot, duke nderuar të vdekurit e luftës së vendit. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.